E pse bishëm ka thamë ne. Ti a kuptona, kuptosh çipa po si e shkruan se s'po të kuptoj. Ti kuptosh çip ti, pse po e ham fjalën? Unë s'e kuptoj po ty s't kuptoj. Ani ku nuk më kupton mua rrimës baza. Nëse se ke diçka me pupen, bujrum, hajde këtu mund të bash. Jo, se filozofon fort ti. Po më lum më çe filozofoj. Ani merrem ata që të kupton. Ati ti që nuk kupton mos baza. Ta shohim kush po të kupton. Mos u drejton drejtimin tim personal. Të ulna për disa fjalë. Nëse ke diçka, në çoftë se ke diçka me pupen, bujrum këtu. Kur të përmend ata më jam normal se reagoj. Nëse ta përmend pupa, hajde këtu. Mua ja. Grup, dhel, pra këtë përfshinjen aty. Tash ti ke çellun çat grup. Bashkë kanë këtu pa më atë. Po dhe kë, kë, kë është ai që ti pa fajshëm? Ky të e mojt aty në zhokë. Ne vetë këtë jam kombi. Në kombi, a çik kë, Ore zotni. O Niku, mos tuj kë. Kta, ani kta. As kta. Jo, jo, kta. Se ka memër unë. Kta, pa. Unë, unë. Ani ti e gëzofsh e emrin tanë. Shumë e ti e gëzofsh edhe unë po të temë. Niku, kur tu është kë e kta, janë shumë. Dhejlë, pra, përgjësi, përfshinjë. Kta janë shumë. Ndërsa unë kam emrin tim. Në qovë se ja, ki diqka... Ja, pisë të kini një ofë kënë dhejlë, pra të kejtë. Në qovë se ki diqka me pupen, personalisht, unë e tash, këtë gjuhë... Nuk jo një me, bujrum tash një me sinonim. Hajde të bajmë bisedën bashkë, hajde e bajmë debatin bashkë, hajde e diskutojmë bashkë, edhe si të dush ti e zhidhim në përmjet komunikimin. Jem të më gjumë, ti, unë të kam tanë me koqë, unë të kam tanë me koqë që ti e gacmus, ti ke nevoj për një qikë vëmëndje nga jashta, je vetë një njëri. Ti vëmëndje, për kur këm pas vëmëndje ti asë s'kilinë, më djallë. Po ti a, po ti dukesh me, ti dukesh, që kur ke arë. Ani nuk du me bo më debat, unë e kryva. Zdo ma debat, mos ma përmen emnin pra. Dhejl për të thëmë, nuk thëmë emnin. O dhejl në thujë sa dush, ti pa emnin të mja. Ani mos djek pra. Po jo më se së më djek. Po pëse po djek kur për thëmë dhejl pen? Po jo më dha se së më djek fare se kam emnin pupa. Ani këtho pra. Po pëse zdu mu këthy? Që me dhejl pra e ka foli. Po zdu, a me me fol me dhejpnet, me mu s'ke. Kur drejtosh drejt për drejt me mu, duhet ta diskutosh mua vetin mirë. Edhe matu mirë kur ti flasësh fjalët. Ma të mirë kur t'i flasësh fjalën. Po, ka shumë mirë. Kur të futesh në debat, burri nuk tërhiqet në 10 metra larg, po vjen ballë për ballë. Kur ta kryen tërhiqet. Një burr që bë debat duhet dalin nga atje, vjen këtu ose ti e shef situatën ballë për ballë. Ku i na thash? Jo, themi jemi shumë larg. Ti që hapet debatin duhet vish këtu. Shumë kam pengon zonën yt. Ja, pengon zani jo? Po. Ah. Shive pra, shko banë kontrollin. Ndro vokalin. Me ardhë aty, s'më me dëru aty. A, pse s'duro? Aty pse hap debatin me mu? Hap debatin se du me... Qa do? Mu u banë që në të vëmëndjes? Mu duk që një ku është këtu i zhurmusi, që është nga të smusi? Ti e me morë vëmëndja. Qysh? Mi ti, ja. Une, unë s'kam nevoj më. Nga ti? Po, qyshe, aja, s'kuptuëm. Janë mësu një dy vëmëndje, kërkush s'ka vëmëndje, që tu kretë e kena vëmëndjen tonë, kërkush për kërkush s'marë vëmëndje. Nuk mire vëmëndja të piskot. Elhame, Elhame, kur përmeni emnin tanë, flas me ty. Dakor? Unë jëmë ka folin përgjësi ju grupi dhe e prakonsa... Dakor, Elhame, kur të drejtojem ty dhe kami diçka në drejtimin tënë, drejtojem dhe them me emrin tatë Elhame. Po i një mëso pup një aty vëmendje po tonë, qa po do nga vëmendje unë e Niko? Në dijek që ajo, atë në mëndë se përmendje. Ta shi, ti, unë tash, kur keni diçka me ty, unë të drejtojem ty. Dakor? Me emrin tënë. Se ki mendin vishë të vëmendja, gjithë mund ti, pse? Sepse i tilje. Po pse unë e kurs për përmendin vëmendja? Po të tilë, të tila gjëra ke bo ti për këtë gjëra. Oja, pse përmend, me njëherë fjallin vëmendja, ti që dha ki në kry. Qa është të? Avni buku, i avni rezenjori. Qa bone? Hedje më ravni qëtu që po që jo... Ja, dhe këtë më dalë tash në vete. E ka Katerinën fix. Une jam vetë që tu me 4 karrika. A dhe ti më këtë apronë të këtë dalë të qefet fakt. Të përlohna me karrika. A po amër ndullë këndër Katerinës. Këndër Katerinës? Ti këndër me e për Katerinën. Po, këndër teje dola, këndër Katerinës nuk dalë. Shumë Allah për jenë drejtë, mëse nuk banë, edhe pse gisha këshoqër. Ska, ja, heq. Kur jenë drejtë nuk banë me mbrojt, kur është gabim nuk banë me mbrojt, atë se kishojtë që. Nuk ke gabim aja kur që. O, nuk ke gabim më burra. O, ke, mërë! Gjallu pak, nështë ta merë dhe të pak vëmendje. Se të për vëmendje kina orë, no. Së kina orë të... Le, bol, nalë një herë, adi mu nalë një herë, tja jo. Falem, falem. Okej.